Si, do nuk da avim dot, po shumë distancë. Përshëndetje. Si e, mirë si të vesh. Si ke punë. Mirë, faleminderit. Faleminderit për rrugët që ne ke bon. Mirë njës për ta njëtën. Po jo më bërë, dhe ty. Jo, jo. Se na kina në 30 vjetë, pa ina pa rrugë, pa asë gjë, o këpëtën. Në kanë rajnë, fi. Në kanë rajnë. Në një investim që ka vlejtë shumë. Ka rënë shumë impakte. Në thonë dhe në vjellën edhe arsye për ta zgjeru që këtë në shtejnë nëse... Respekte, se nuk të kohëmi do të shumë afer, po... Respekte. Më nërë të do. Besoj që bregu dhe që kjo e letësoni qikë situatën, a?